Mirëmbrëma miq, tensioni në parlament sot është përshkallëzuar duke kaluar edhe në dhunë fizike, le të themi ndaj karrigeve. Dhe opozita ka kërcënuar që ky është vetëm fillimi. Në fakt nuk duket sikur është fillimi, po duket sikur është fundi, pavarësisht se pretendoi për mitingje të forta, të cilat do përmbysnin në Ramën, me sa duket zhvendosja e betejës politike në parlament ndoshta është një pafuqi së saj. Gjithsesi, kjo nuk më mbetet të gjykohet nga unë, mund të ketë edhe një variant tjetër të cilin do ta diskutoj me dy të ftuarit e mi. Kam të ftuar këtu zotin Fatbardh Kadilli. Fatbardh, mirëmbrëma, kënaqësi që të kam në studio. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Gjithashtu, kam edhe të ftuar gazetarin, kolegun tim, Roland Qafoku. Roland, mirëmbrëma. Mirë se ardhe në studion tonë virtuale. Atëhere, po e fillojnë me Kadillin, me qënëse kam kopa e pyetur, hera e fundit ishte kur po mbyllej sezoni. Fatbardh, kjo përplasje opozitës, ky acarim i saj, qa note ka dhe qa gjykimi ka nga ana jote? Ky është një nga momentet më të vështira, ndoshta që unë kujtoj për opozitën. Është futur në një kurth, e ka futur veten në kurth, pa zotësia që po tregon kjo pjesë e opozitës që është rreth Berishës, për të kuptuar që do duhet të çlirohet nga Berisha, do duhet të çlirohet nga akuza politike, do duhet të çlirohet nga e gjithë mënyra se si e kanë ndërtuar deri më sot politikën duke kthyer gati-gati tribale. Po po në një mënyrë, sepse nuk duhet të identifikojmë opozitën vetëm Berishën, edhe pjesa tjetër e opozitës që drejtohet nga Basha, po mbetet jo aktive pikërisht sepse nuk guxon të përballet me Berishën. Do të thonë duke shpresuar që ndoshta nga pema e Berishës bien kokra dhe bien në oborin e Bashës. Është krejtësisht pa sens. Kështu që pro Berishës apo kundër Berishës apo indiferent ndaj Berishës, opozita po vuan Berishën, sepse gjithçka është rrotulli. Zoti Kadilli, gjithsesi unë po shikoj që në vend se të dobësohet Berisha të paktën si numra në parlament, shikoj një forcim të tij, një grup deputetësh që ka kaluar rishta, grup që ka qenë dikur me Bashën, ka kaluar me të, grup që dikur ka qenë, le të themi, Asnjanës, ka kaluar me Berishën duke bërë që të jetë gati 50 sa veta. E shikon ti këtë, e shikon si një, le të themi, miopi politike të tyre, apo vërtet këta mendojnë që mund të bashkojnë me Berishën dhe pasaj ta mjanojnë Berishën dhe të vazhdojnë rrugën vetë? Janë njërës që nuk kanë lidhje me politikën, se do t'ishte goxha vlerësime dhe sigur t'i quaja miop politik. Nuk janë fare politik. Janë njërës që gjuajnë karrierën dhe e din që po të bëjnë këto që bënë sot, po të bëjnë kamikazin, po të bëjnë disa gjëra të tilla, janë të dobishëm për Berishën dhe ndoshta Berisha nesër, me që ka më shumë numra se sa Basha, mund të kenë më tepër shanse për të bërë deputetë, si koeficientet e pastexhive ku në futboll e shohin koeficientin e kam 1.5 apo 1.6 dhe këtu vërtiten. Ju del ke Berisha më mirë llogaria, kështu ju ka dalë të paktën deri para kësaj ngjarje dhe lëvizën drejt tij. Por asnjëri prej tyre nuk është politik. Se s'ke dëgjuar kur një mendim politik prej tyre, disa prej tyre nuk e udhëtia as unë emrat. Edhe unë duhet të sforcohem që të kujtoj kush janë. Ky që i ra me grush, ky Devolli, po mos ke goditur me grush si deputet, nuk do të mbajë mend emrin kur në jetë këtij njeriu. Do të thonë, janë ca gjëra që s'janë politike, janë si ca artistë që mbajnë mend për zhveshje apo veshje në skenë, po jo për zërin e tyre. Jo, në fakt unë e fiksova më tepër sepse ka të njëjtin mbiemër me një shef komisariati në Fier, në Albani, në Vitan Albani. Është një polic i vjetër i zanatit, domethënë profesionist, por policia pa prej 20-30 vjetësh ai në Albani tjetër. Jo, e kam miktimin, prandaj e fiksova, sepse nga një herë ku nuk i mban mend për diçka njerëzit, bën një asociacion të tillë, po e ka si filani, thua, edhe megjithatë kjo është një degradim i politikës, do më thënë të kthesh politikanët në një punë. Është kthyer në guerile, ti sot pe guerile. Unë e di që nisi Albin Kurti me guerile dhe përfundoi kryeministër. Berisha ka nisur kryeministër, po përfundon me guerile. Gjithsesi, Albin Kurti kishte disa ide që erdhi, mirë po këta ende nuk po shfaqin asnjë ide, sa shikoj, nuk... Po nuk kanë, në formë humori, po e bisedonim pak më parë me një kolegë gazetar, Berisha është si ai njeriu që po ngjitet në një shkëmb me shpresën se do rinë majtë shkëmbit,
e shikon që është pamundur të ngjitet, por dhe nuk zbret më dot, sepse nuk ka më mjete për zbritur dhe ka ngelur me kthetra mbas shkrimit mes derisa ta mbajnë kthetrat. Pastaj do ta lëshojnë edhe birr. Nuk ka asnjë të ardhme, as teorike në politikë. Sepse ka shteruar çdo gjë, ka 33 vjet njeriu në skenën politike, çfarë ka pasur e ka dhënë. Sot është në ditët më të këqija të tij, edhe politike, edhe nga konteksti i konjunkturave, i mjeteve të pushtetit, ka shumë mjete më të se çka pas në 2002-2003-2004-2005, por nuk ka moral më politik. E ka të konsumuar dhe atë që është ekzistenca morale në politik. Asha. Përse ekziston në politik njëri? U s'ka asnjë dobi politike për askënd. Fakti që ajo që u that pak më parë, dhe është konstatimi drejt, unë e vura re natën që ndodhi gjëja. Atë natë në oborin e PD-s kishte më shumë gazetar se sa antar të kryesisë Partisë Demokratike. Kur të braktisi dhe antar të kryesisë partisë apo deputet, dhënë është të merë fare. Unë mbaj mend se, ja, zoti Qafoku jemi njohur në kohën e opozitës së vjetër të PD-s, pra 97-2005. Po që të ndodhte një gjë e tillë, jo ke Berisha, po për një deputet kotit i ndodhte një gjë e tillë, mbushëshe BT-ja me militant, buçiste, ato kafet rrotull PD-s, zienin për një javë, dy javë, derisa ishte dorë prokuroria nga inicimi çdo lloj akti, dhe që ishte një prokurori shumë e politizuar, shumë e kontrolluar, me më shumë sens revanshi sa kjo që është sot. Që është prokurori që ne e dim kontrollohet nga tjera instrumente dhe gjëra. Fakti që nuk ju gjend për atë hall atë natë askush, kjo ka bërë që të luaj me këta lojtarët që i ka futur në kurthin e shpresës, të karrierës, mendojnë, një pjesë e tyre kanë edhe halle personale. Se po ti shikosh dosjet, jo vetëm këtë, po dhe disa dosje tjera, ju dalin emrat aty. Për shërbime të vogla, nuk e di nga ana ligjore se si do konkludojnë ato gjëra, por duket qartë politikisht janë shërbime dhe tani gjithkush e kupton pse këta individ që u del emri në për këto dosje, kanë bërë karrierë të garantuar dhe vetëm kaq, po ja kanë ngjitur mbi kokë se Liberisha Partisë Demokratike dhe ata krijonin frymën. Ti nuk guxoje të bëje një bisedë me një deputet të tillë ose një antar të tillë kryesie, sepse direkte të shkonte të spiononte Kesali Berisha apo të bënte gjyqin në emër të qendrimit Kesali Berishës. Do të thonë tani ti kupton se pse këta njerëz kanë qenë atje. Dhe disa prej tyre duken si fytyra të mira, po ju del emri lart e poshtë. Ka dy. Pastaj qenë të mira. Dua të bëj një të tregoj tashmë nuk është sekret sepse edhe sikur ti ishte në departamentin e shtetit si dosje do të deklasifikuar. Më tregonte i ndjeri ambasadori Petrit Bushati në atë kohë në vitin 98 ky ishte ambasadori jo në Washington dhe tregon momentin kur u arrestuan 6 veta në mos gaboj për krime kundër njerëzimit do idhnin lëndë helmuse luftarake ishte 2 gusht në 98 më fal ishte 2 gusht 98-s ishte Blerim Çela aty dhe e merë në telefon Madeleine Albright dhe i thot, dëgjoj, thot, keni arrestuar, i thot, disa antarë të kryesisë Partisë Demokratike. I thot Bushati, tani, i thot, drejtësia ka punën e vetë, dëgjoj këtu, Milër, dënglat e drejtësisë tuaj se e njofë mirë, unë i thot, po t'inzirë një jashtë brënda javës. Kjo të regon që atëherë, Berisha, ishte si ishte, kishte përkrajën e, në mos përkrajën, nuk ishte armiqësinë e Shtetëve të Bashkuara. Sot nuk ka kush e merë ambasadorin tonë dhe të thot lërini dënglat po mbyllën një qështjen e Berishës. Sepse ja kanë hapur ata qështjen Berishës dhe ky është një faktor tjetër që e bën Berishën irrelevant, mendoj unë. Qafoku, ti si e gjykon protestën në parlament, shenjë dëshpërimi apo fillimi një revolucioni? Kjo e dyta nuk është. E tha Kadili e tha shumë mirë, dhe nuk ndes, nuk ngrohë. Ata njeri tjetërin aty e mbështesin, kanë bërë atë dhunën aty, por nuk kanë popull me vete. Ne kërkojmë një opozit që të ketë frymë, po kjo opozit jo vetëm që nuk ka frymë, por dhe nuk ka popullin, po përbërë atë dhune, asë një rast i tillë analog në këto 33 vjetë, nuk ka bërë, nuk ka pjellë, nuk ka prodhuar interesin në asaj forse politike. Edhe Partia Socialiste kur ka qenë opozitë. Kështu që ky është thjesht një sforcim dhe shumë mirë e kapi Bardhi që ditën e shtunë atje kishte shumë pak njerëz që do të thotë që nuk ka solidaritet, nuk ka mbështetje. Ajo që po bëjnë në kuvend është nuk është e tepruar të them që të gjithë mendojnë a do jenë në listë në 2025, pra pas 2 vjet. Unë nuk futem te ata që kënaqem që ka ndodhur kjo me Jamar për Maltezin. Pse e them të tani? E them se për para Jamarbrit, nuk gjykoj spaku, asë nuk e kam natyrën ti profesionale, por asë nuk kam tagrin që të them spaku këshu e kështu,
Por unë do ishte me drejt në fakt, që për para e mabër Maltezit ka ministra, ish ministra të Partisë Demokratike, që kanë energjuar miliona euro në shtetin shqiptar. Dhe ata, sot, një pjesë e tyre, bëjnë dhe zunë në parlament. Kjo nuk është normale për mendimin tim. Tjetra, që spakun e cilësojnë organizat kriminale, e cilësojnë me ato ndryshimet të inicialeve të akronimeve, jo skapiste tjerë tjerë, kjo është i gjë që jo thjesht lëshjet keqe tani, por është një dëshpërim që nuk shkon më, sepse në 98-ën ti kape shumë bukur një krahasim. Mund t'i thoshe çfarë doje Agim Tiranës dhe Arber Akipit. Pasi sa ata ishin njerëz të dershëm në punën e tyre dhe çfarë po bën? Dhe çfarë bën ata? Ata u hetuan gjarë më të rëndë që ka ndonë në historinë e Shqipërisë. Mos të bëjmë si kur ishte politike ajo. Jo më jo. A e majgjënon tani si kur kishe spak në 98-ën, që të ndofë? Dhe akuza kundër njerëzimit në sot mund të talëm, jo? Po kishe që të shkeve ta akuza kundër njerëzimit se ka ndonë 97-a dhe kemi qënë këtuneve. Nuk e shpjegojmë do të tani neve fëmive se që ka ndonë në 97-ën. Nuk e kuptojnë ata. Pa tjetër, nisja... Jo, kjo më ka ndodhur me gazetarët e mi, të cilët janë të rinë në moshë dhe më ka kanë idenë në 97. Jo, po nuk e kuptojnë edhe t'ja thua. Nuk e kuptojnë, e vërtet është. Edhe t'ja tregosh, unë ja tregoj Timbiri, që shkjo, a i nuk e kuptojnë, që e duke thënë më thotë, sepse është normale. Dhe tjetra, dhunë sot aty, tani ata mendojnë që do bëjt diçka me dhunë, unë habitem, ja thash dje, ja thash live këti deputetit Lushens, që është me një kratë të thyrë, Koreshit. Dhe di çfarë tha Bardhi? Unë nuk njoh tha as Luzin Bashën, as Ali Berishën kryetar. Nuk është ajo që ti thek që mund të bashkohen tani. Ata, se pyetja e madhe e di kush është, ku e bëjnë mbledhje këta? Këta shkojnë në selinë e PD-s më tani. Do e thënë, Gazmet Bardhi nuk ka shkuar asnjëherë në selinë e PD-s. Dhe deputeti në fjalë nuk shkon atje dhe nuk e njoh tha. Do e thënë, a imagjinoni që këta njerëz të frymëzojnë, të bëjë për vete atë zonën gri, intelektualet, profesorët, studentët të rinj, jo më jo, nuk ndodhë, kjo nuk ndodhë. Unë nuk absolutisht jam edhe me atë që ato komisionet t'i japim, sepse argumenti e shumë i dobët tani që je Partia Socialiste, që me që ka njësur e timi, nuk ka komisionet i morë. Jo, kjo nuk është argument, sepse ka raset të tjera që prokuroria ka njësë e timi dhe ka komisionet i morë. Dhe nivelli demokracisë është më i lartë kur ti opozitën, do në njëve, ja plëcon kushet se qëfar e shqetson Partinë Socialiste, fare, mëse ka problem fare, fare, nuk është shqetsuar. Dhe duhet ta bëndë këtë gjë. Por kjo nuk do të thot që Partinë Demokratike ta një hajde mera të flakadanët. Dhe do ishte se ti krasove me Albin Kurtin, e kam provuar veta të gazin locielës tane. Ishte e të mershme. Unë kam qenë në ceremonin e inaugurimit të faqit, president, herë në fundit. Dhe unë shkova shumë i lumtur atje, imagjinoj një gazetar që shkon atje dhe ishen në rreshtat kryesor atje. Por më ngusht dritanila se që kanë dhe kulotha i gazi locjens, ajo është provë tani. Kështu që Albin Kurti me atat vetet atje, mbështetje kishte, brënda dhe jashtë, edhe aty atje ishin në një mëndi ata, ata nuk bërin si kur për hithin dica ty musë atje. Dhe ajo ishte një qëshi që s'ka lidi me këta, nuk ka të krasuar. Kjo të anime flakadanës, si kur je te ajo tribuna në basë portierit atje, se ata i dime, besoj, Bardhi, ata janë të zelshmit në ndeshën e kombëtarës, dhe nuk shkonë, qëfar s'jel ajo? Ajo është t'jesht një dhunë dhe thiret për dhunë. Po mi më, që ndodhe? Se parlamentu ju në ka histori shumë të keqër, aty janë shkreur armë, aty është qëlluar kryeministri, aty është qëlluar deputeti PSR. Aty janë plagosur rëndë. Kryeministri dhe deputet, po, kështu që ata e marrin letë, pasaj thonë, jo po, një gardis me pisoleta, ma pas, jo po, kjo kështu, ti është rodhur, mo, lere gardisin. Unë nuk e di, e është gabima, sigurisht, e një qëse ka pasu, se dhe ajo duhet vërdetuar. Po, ti është rodhur aty, po ti që është rodhur, po ti që me ka rriket inge për pjetë. Ne jemi vitin 2023, nuk jemi 1997-98, është një situatë komplet dryshë. Okej, shiko, Landi, më duket se edhe për ka dilë një kjo, në videt kur po flasim që u ndalua Berisha,
Mos harojmë që edhe niveli politik, edhe niveli, le themi, intelektuali populli nuk është ky që ka qenë sot, e? Do më thënë, sot njerëzit janë bërë më të qartë se për qa lëvizin politikanët, se për qa luftojnë politikanët, sot ata zgjedhin midis, le themi, dy palve cila është më pak e keqja. Do më thënë, sot nuk kanë më dyshime që Berisha nuk është ai paladini i ndershmërisë, i patriotizmit, i nacionalizmit. Është një njeri që ka kaluar nga ekstremi nacionalist e aleati Fredi Beleri, do më thënë. Nuk, gjithsesi, Zoti Kadilli, një parashikim do doja të vogël, kjo mënyrë sjellje e pa ide, mos po e çon për dën drejt vdekjes. Do më thonë nëse vazhdohet në këtë mënyrë, do kemi një fund të saj. Janë në 10 vjet të fundit, Berisha ka 3 momente shumë të hidhura që e ka dëmtuar me vetdijet plot Partinë Demokratike. Vetëm në shërbim të agjendës të tij personale. Hera e parë kur humbi në 2013 si kryeministër, se kur humbi si kryeministër merr përgjegjësi njeriu, po humbi dhe shumë turpshëm me diferencë shumë madhe votash. Rreth 500.000 vota diferenca, pra 30% diferencë, dha dorëheqje formale, por nuk u largua nga kontrolli absolut mbi partinë. Dhe vetëm kaq nga tonizi, nga përcaktimi tonusit të partisë, pra profilizimi i partisë vazhdon të bëj prej tij. Ai jepte linjën, ai mbante frymën, ai mbante qendrimin e tjerë. Dhe nuk lejoi që kjo parti të kryon një projekt të ri politik, të modernizoj, të përshtatë kohës, të vinte në gjatësi valja me qytetarin. Atë që po, sa po diskutonin pak më parë me Zotin Qafoku, në dhënë, a ka komunikim mi disë gjirimit që bëjnë deputetët me gjirimin që bënë shoqëria? Jo. Pse? Sepse opozita nuk u përtri dhe nuk e lejoi Berisha. Demokratët nuk e kuptuan këtë gjë, sepse e shinin si nevojë, është i fortë, na bën punë, plotëson bashën, e shinin si komplementare një farkohë. Dhe u befasua në 2017-ën kur pan atë humbje katastrofike. Më mbrapa, dëmin e dytë e krijoi në momentin që u shpall në ngrata. Unë vetja kam kërkuar i pari, kam thënë mos e merr me vete PD. Ndiqe çështjen personalisht. Deklaroi në përdhëm që do ta bënte personalisht, por në fakt, që kur filloi turin, dhe që në para se të fillonte turin, se di dhe informacionet e brendshme, 31 nga 1 gjithë kryetarët e DEG-ve, gjithë deputetët, do më mbështesish, nuk do më mbështesish, etj, etj. Pra ai hyri dhe e ça o partinë. Në këtë moment partia, një pjesë e partisë e kuptoi që po sakrifikoi e gjithë PD-ja, gjithë opozita po sakrifikoi për Berishën. Një pjesë nuk e ndoqën, një pjesë i rezistuan, një pjesë u tërhoqën, sepse e shohin pamundur midis dy instrumentave të pushtetit opozitar, Berisha dhe Basha, të mbijetojnë dot me strukturë. Dhe momenti i tretë është momenti kur u akuzua dhe është në hetim gjyqësor. Në qoftë se ti ish mangës drejtësisë dhe kërkon që drejtësinë ta bësh vetë, jep vetes të drejtën që thuash çfarë është kushtetuese dhe çfarë është jo kushtetuese. Çfarë është e ndershme, çfarë është e pandershme, çfarë është e ligjshme, çfarë është e paligjshme. Berisha jep të drejtën vetes që të thotë ky është i korruptuar, ky është i ndershëm. Pastaj vetëm mund ta ndrojë këtë. Një ditë tjetër ai tjetri bëhet i ndershëm dhe ai tjetri i korruptuar i bëhet i ndershëm dhe ai ndryshe dyshe. Ky njeri i mbivendoset institucionet. Dhe kur dhe njerëzit që shoqërojnë nga mbrapa, të njëri që i mbivendoset institucioneve, këta njerëz po e shkatrojnë edhe më keq PD-n. Prandaj është sinjali pozitiv i asaj mbrëmje, asaj nate, që nuk i shkuan t'i demonstronin mbështetje. Edhe njerëzit e rrethit të afërt që kanë përfituar nga ai, jo më demokratët në bazë, mendoj është shpresa që PD-ja do reflektoj por është shumë vonë. Berisha e ka marrë ndërkohë me vete një pjesë të madhe të PD-s. E ka marrë me vete në atë rënjën e vet të vazhdueshme. Unë i kam përfitë demokratëve dhe shfrytëzoj edhe këtë moment. Çdo opozitari, mos i shkoni nga mbrapa marrëzisë. Jo vetëm ata që po i shkojnë nga mbrapa, por ata që nuk i kanë shkuar nga mbrapa, duhet mbajnë qëndrim të qartë sot. Janë më duke pritur ndo Zoti ky ikën dhe ata njerëzit më vinë mua, jo nuk mund të funksionojë kështu. Do betej. Unë kujtoj një shkrim të Zotit Qafoku për ngjarjen e 8 janarit të 22-shit. Mund të ketë pasur në mend individ të ndryshëm, por nuk po i bie emrave. Bënte thirrje që sot ishte momenti për këtë dojë që donte t'i flisë demokratëve. Në momentin që dy palët urdhëran me njëri tjetrin. Pse? Demokratët kanë nevojë të dëgjojnë thirrje të ndershme dhe të qarta. A do i dëgjoj veshit tyre, a do reagoj veshit tyre, kjo është tjetër histori. Por ai që ka marrë përsipër dalin politik, ai duhet ta thotë të vërtetën që beson demokratëve atë që ndon. Zoti Kadilli,
Unë dëgjoj shpesh këtë që demokratët duhet të bashkohen, demokratët duhet të gjejnë zërat e përbashkët. Kjo mua më duket shumë idilike, më thënë të drejtën. Në Drexhen ku u shkatandisur PD-ja, për mendimin tim, është në një gjendje që on the shore of death. Do me thënë, nuk është më që del gaz bardhje dhe thot do bashkohemi sepse kemi ramën për para. Nuk është më që edhe sikur Berisha të thot që shiko, unë po largohem, problemi është që Berisha e ka lënë tokë të djegur, rreth e rrotull. Absolutisht. Pra, jam plotësisht dakord me këtë, jam plotësisht dakord dhe nuk fola për bashkim. Një bashkim i tillë është më i keq se sandarja. Unë jam për ribërjen e PD-s në kuptimin e ribërjen e opozitës, dhe jo PD-s, mase mund të jetë më shumë se sa PD. Kanë dhe duhet të shkëputen një moment njerëzit. Ata që e ndjekin Berishën po duan e ta ndjekin, pa ata që nuk e ndjekin, duhet dëgjojnë zërin e arsyes, të mbajnë qëndrime, bashkë as marrin qëndrim. Më bën një deklaratë tjetër ambasador. Bile ambasadori në vendi dorës dytë, se ata amerikanët i bien troçet ata europianët e rëndësishëm. Duhet të lexojmë deklaratën që bën Basha në Dibër për të kuptuar çfarë donte të thoshte këtu Basha. Po pse e lexim analizë tekstit do bëjnë njerëzit? Njerëzit duan shqetëtuar, duan të fat. Je me këtë apo me atë? Pa i qëndrim dhe. Dhe këta e nuk po e bën. Këto që të e mu nuk i thot. Mund të thot të gjera tjera, po për thot diçka. Se si shëtë të thot të që të e mu. Por e du të ndajemi përfundimisht nga kurthi ku është futur opozita, kurthi në bas Berishës. Jo vetëm ata që e ndjekin, them, po dhe ata që se ndjekin, dhe ata që e distancohen nga i. Distancohen dhe pronin ndryshe. Që shkjo, rinë presim në se mbaroj njerë dufta e Berishës e pare si djetë si vjen punë. Kjo është vdekje klinike e partisë. Dhe e opozitës për faktikë. Se nuk po shprejnë as të partit e vogla, se opozita nuk është në PD-re, edhe të partit e vogla vinë rotullë. Njëri thotë unë jam me Spakun për dhe me Berishën, njëri thotë për shiko se unë zituan i qitu. Ore, vëndi, Shqipëria nuk është ajo lufta politike, demokracia nuk është ajo lufta politike që Qafoku e trajtoj shumë drejtë, ore, këta rëzijet me njëri tjetë. Shiko, Zoti Kadili, këto partit e vogla, disin duhet mua, Spaku po i shqyën këta thënë, ishala o Zotë Shëndër, nuk duhet jetë e vërtet. Spaku po i pënë copë, ka marrë vëndin në Berishën dhe ka futur në burg. Këtu e thonë, nuk po përmëndemi me tamam, do me thëmë të fabulës. Po janë institucione, unë i respektoj thjesht institucione, sepse shumë e vështirë kjo është një institucion opozitar të ringat zero. Po shumë e vështirë. Ata kanë disa institucione, janë disa instrumente që i përkasin opozitës, dhe nuk janë pronë e tyre personale. Pavarësisht se i kanë trajtu si bicikletat e tyre. Po përdorë metaforën që ka përdorë njëri për e këture liderve politikë vërtet, do në partive të vogle, që i kanë partin si bicikletat, që edhe në 4-5 po të du. Tani, mos e këthejmë vërtet, sepse shumë e rëndë situata, Shqipëria ka nevojë për opozit. Kush e kanë darë mundje tjetë në opozit, duhet tjetë qartës i dalushëm nga pushteti. 100% e ndryshëm nga pushteti. Nuk mund manifestojë cenet e pushtetit dhe të thotë unë jam i ndryshëm. Je kundërshtar, po jo opozitar. Janë dy gjëra të ndryshme. Ti je kundërshtar është një gjë tjetër, se zihesh se do lokmën më të madhe siç e ke. Ti je opozitar, do të thotë model tjetër ekzistence. Ne na duhet modeli i ri ekzistencës, unë këtë bëj thirrje gjithmonë. Mundohem ta manifestoj vetëm me qëndrimet e mia, mundohem me ata njerëz që më kuptojnë dhe më dëgjojnë, dhe uroj që një ditë si unë ta bëjmë të gjithë ata që janë të përcaktuar në opozitë, pavarësisht brenda, jashtë apo rrotull PD-s. Okej, Land, ti si e shikon këtë lloj opozite? Mua më duket se tash ti Berisha ka numrat, po s'ka siglën, ky tjetri ka siglën, po s'ka frymën. Ka frikë të flasë i Basha se mos ja marrin që shiko se je pro Ramës. Pastaj, nuk e di, mua më duket për vete një situate pa shpresë. Do më thënë, më duket me pa shpresë se sa në 91-shin ku kishte një frymë dhe thoshin njerëzit diçka do bëhet. Kupton, nuk rë. Jo, 91-shin, si mund të thosh edhe 97-ën tani. Ishte, do më Berisha kërë kësujen Selin e PD-s, ka qenë vetë, e shoqëron të vetëm një person, që dim në gazetarët përshirë, kush e shoqëron të. Dhe me atë mund të akrasësh, por me gjitha të, prapa të ju kryoj një frimë, për irë të vërtetës. Edhe pse ishte gjithka e djegur, dhe fraza, fjala e djegur, kishte kuptimin e vërtet dhe konkret e djegur, Shqipëria e djegur. Jo tok e djegur thjesht si metaforë që ne përdorim në tregimet edhe romanet e letërsisë. Jo, Shqipëria ishte tokë e djegur. Por tani ti në pyetje pothuajse edhe dhe përgjigjen në mënyrë retorike, ne kemi thënë dhe të ty herë pas here këtë, Partia Demokratike është shpartalluar. Kjo është një fjalë e rëndë, po është shpartalluar. Tani nga ta nisësh, nga ai që ha byrek,
apo nga këta që ngrejnë harriket për pjetë? Nga, ku? Ku do motivojmë? Ore, edhe ne gazetarët votojmë, tani. Votojmë, votojmë. Ne mendojmë që, që Partia Socialiste ka drejt dhe votojmë. Ne mendojmë që Partia Demokratike ka drejt dhe votojmë. Tani, unë besoj me atë që unë kam më përvoj si gazetarë që kam 27 vjetë, te ne është ajo letra lakmusit të komuniteti gazetarëve fillon, aty është. Dhe ne kuptojmë tani, komuniteti gazetarëve nuk ka bërë, nuk ka ka buar të pakën këto 33 vjetë. Pasi se ne kemi që dëndarë në logore e tjerë. Po e dim, tani, kur ne tani nuk bëjmë i përvete ne, se ti sa do të thonë ty tani e socialiste, i e këshu, po atë e dihun se qaj e ti, ti këtë punën tënde, po dhe ti e i lirë të zgjënë, se kjo është liria në medjave, që ti e i lirë të zgjënë shë atë gjënë që është drejtë, si pas asaj që me ndonë ti. Kjo është liria. Unë nuk mund të them ty, ti tani je pro pësës, edhe je gabime. Jo, jo, ti e i lirë dhe je në mendimit tënë që ajo është me drejta, dhe këtu është liria. Po, si do nga bëjnë e Partia Demokratike për vete më tani? Ty, mua, si do nga bëjnë? Kur nuk nga bërë ne për vete? Se ti, vajta, ke bërë një akt, vajta të cakra. Ore, shiko, mua Landi dhe jo, mua Partia Socialiste më thënë të drejtën nuk më mbush mëndje në shumë gjëra. Dhe ka shumë problematika, po së fona lë Radh Berisha. Dhe unë, në fakt, mendoj që gjëha më e rënd që po i ndodhë këti vëndi, është zhvatja që po i bëhet nga oligarkët, të cilët e kanë lidhur, e kanë hedhur spirancën në të dyja krahët, po neve e kemi thjedhur mëndjen. Ti, unë po të them diçka, në qovë se po ikin njerëzit, nuk po ikin se s'po ju jep Shpres Rama ose Berisha, po ikin sepse nuk e din se ku do kenë një të ardhme, se nuk e din se ku mund të ngrenë një biznes të vogël, po nuk e kam blafin të ngrenë bizneset të mëdha, se s'të lëmë me njeri për bizneset të mëdha. Ti e di që këtu është bërë, janë ligjet në mënyrë të atilë që sundojnë vetë monopolet, do me thënë, sot, a e di ti, e di shumë mirë, po sot, ti ke një legislacion të atilë që favorizon vetëm monopolet, vetëm ata që kanë kapur majën e gjërave, nuk qanë dot, nuk bënd dot, nuk i hynë dot një biznes i të ri. Bregdet i onë, në qovë se të ishte një bregdet si a i Greku, ku ke mundësi të keshë një dyqan 4 metro 4 orë, që e së suvenire, sot bregdet i onë po kapet nga investitor strategjik ju thënqin që nuk vlej një lek, po që e kanë blokuar. Aty ku së është blokuar është me 3-4 mbi vendosje prone. Del pasaj Fred Beleri, pse fitoj Fred Beleri, nuk fitoj për mënta, asë për bukurin, asë për gjë. Pobra, fitoj se i kanë hyrë pronave, i kanë bërë lëmsh në himar, dhe u dha një shpres njerëve që ata himariotën mund të hapin edhe në një dyqan diku. Po nese, vazhdoj me Berishën se kemi rënë rahat në të. Këmë me Berishën edhe... Tani, ti e bërë analizën shumë mirë, sepse nëse ne do kishim një opozitë të fortë, sigurisht që unë nuk më them që këto do eliminoheshin, për që do kishim një opozitë të fortë, do kishte pa diskutim një situatë tjetë. Olandi, doli një nga këta dhe rindë që po bën partit ashtë tjetë, kishte bën një 3 pikat partijës. Pika e 4 mund të ishte fare mirë, do luftojmë grojën globale, se s'kishte lidhje fare me këtë vënd. S'kishte lidhje fare që apo ndodhë këti vëndi. Qiqra në hell, unë nuk e kuptoj ky brez që po vjen dhe që duan merën me politikë. A e ka një den si funksionon politika? A e ka një den më ka dilë që sot duhet të shkosh të flasësh me katundarin të thua qa halë ke? Qar do subvencion, jo akademi si që thosht ajo e bujësis, do hapim akademi. Po kur tha këtu të grinë dinamitin në Vlorë, ajo tha deri në dy kallama do lejon. Sikur ishin qifte, deri në dy kallama lejon, bi dy kallama duhet marrësh leje. A e kupton dhe me thëmë dhe këtë tjetër i frise për ngrojën globale? Nuk e kuptoj, ti që e politikan, ti ma shpjego pak. Ka një problem, ka një situatë dhe nuk është dhe në Shqipëri, sot pëndiqe një intervist, një personajë që e admiroj, psikolog, Jordan Peterson, dhe po shpjegon dhe paka shumë mbi vendosjen e dy realiteteve, realiteti i jetës, i njerëzve në jetë, dhe realiteti virtual që kryojnë rritet sociale. Dhe një moment këto duket sikur, ajo fasha që është realiteti i rritet sociale, duket sikur është më i madhë, më e trashë, se sa realiteti e që jetojnë. Po në fakt nuk është kështu. Prandaj, kur dikush del në politikë si produkt i rritet sociale, kujton se është i rëndësishëm, e mbërthen deliri, a i dhe një emër që zdo të përdorë se keqë përdoret nga anë ime tani, këtyre personajëve
term profesional psikologjik, këta personazhe krijojnë legjendën, mitin dhe e besojnë dhe vetë. Dhe pasaj, mendojnë që do bëjnë aksionin ke konkretja. Kur zbresin ke konkretja, i pyet për çfarë je, thot për ngjarje globale. Thot për diun, për çarmatosjen e armëve bërthamore, për të zgjidhur konfliktin në Palestinë, ku diun se për çfarë jetojnë këta njerëz. Sepse gjithmonë nuk ballafaqohen me realitetin, po ballafaqohen me atë çfarë është virtuale. Dhe kjo është vetë gënjesh. Por halli i individëve të tillë nuk është shqetësim për mua. Edhe çfarë është shqetësim? Ata marrin peng edhe atë pak instrumentalizim opozitar. Një pjesë të madhe ka marrë Berisha, një pjesë e ka marrë Basha, Meta dhe këto partitë vogla. Dhe kjo që krijohet si shpresë dhe njerëzit bubrojnë, kërkojnë të gjejnë diçka, pastaj zhgënjehen. Janë zhgënjur me 2-3 raste, që nga 2013-a më prapo. Mjafti ka qenë një gjë e tillë me GNS9-ën, Kuqezi ishte një gjë e tillë. Domthonë janë logjika jo politike. Janë logjika mediatike. Prandaj media është i pushtet, por është i pushtet ndryshe nga pushteti publik i institucioneve politike publike. Është një pushtet shumë i fortë, por është në media, nuk merr vota. Sepse po të niset nga vota, nuk do thot kur të vërtetën. Do thot diçka që pëlqejet. Si ato mediat që dim që ku diun botonin tekstet e çka quheshin ato telenovelat, dhe ato shisnin mira kopje në ditë. Se gratë pasi e shifnin telenovelën me përkthim, donin ta lexonin. Ato shisnin nga 20-30 mijë kopje në ditë, ndërsa gazetarët si ju gjithë të marrës bashkë nuk i bënin dot 20 mijë kopje. E vërtet, është vërtet. Ky është realiteti që krijohet mediatikisht, por pushteti nuk ishte kjo gazeta. E atyre djemve që e bën edhe asaj zonjës. Ishte e juaja, pushteti real, ajo që tha pak më parë që afoku me drejtë, si gazetar, keni lirinë të mndroni dhe mendimin shumë më kollaj. Keni lirinë të zgjidhni. Se në politik unë e mas fjalën që them, shumë më tepër sa po të isha gazetar. Patjetër. E mas sepse dua që kur të kthej kokën mbrapsh, askush mund mos më thotë dot që po ti ke thënë këtë dikur. Sepse në politikë unë jetoj me vlerat e mia. Je një politikan i rrasës vjetër që fjalën e konsideron kontrat, mirë po duke u nisur nga... kanë ndryshuar korat i dashur. Po, do duhet fitoj kjo pjesë. Dhe shoqëria do të vike kjo, nuk vjen ndoshta tek unë, do vike njësi unë. Nuk ka rëndësi se ku shkon, po do duhet shoqëria të vike kjo pjesë, që kur e thua një fjalë, se buri për fjalë kapet, themi ne. E kemi në gjuhën tonë. Shprehje shumë bukur. Ne Berisha për shembull, njëherë e bënte Metën kriminal, njëherë e bënte shpëtimtarin e Atdheut, e bën prap kriminal, pastaj e bën prap shpëtimtarin e Atdheut. Tani nuk e di se çfarë e ka, se nuk është i sigurt. E njëjta gjë me palën tjetër. Nuk shkon kështu politika, se njerëzit kanë memori, prandaj është zvjerdhur, nuk e durojnë më dot këtë lloj politike. Landi, ndërkohë patëm një zhdukje të Metës dhe një rikthim të tij apo me një gjuhë e cila mua s'mla asgjë të kuptoja gjithmonë si një mbartës i Saliut, apo është duke menduar po fiton kohë? Po shiko, mua vjen mirë se e kemi diskutuar edhe me te në dritaren e kolegët aty, që ato lajme që Meta u arratisë e tjera, konfirmojnë edhe njerë, tani kemi thënë edhe bashkë, që gëzaria ka ca kusure shumë më të rënda në njerë edhe se politika. Si pas burimi vetë mija dhe mund të them qatë duha unë për Bart Kadilli është arratisur e bla bla bla. Meta e ka vërtetuar në gjithë karrierën e vetë dhe ne e kemi parë këtu që drejtësisë nuk i shmangur asnjëherë. Nuk ka thënë që unë nuk shkoj, nuk ka thënë që unë do të më shpërfill spakun, prokurorin e përgjithshëm, prokurorët e Tiranës etj. Etj. Madje unë si gazetar ku ka qenë reporter që kisha si institucion prokurorin, ka shkuar në prokurorin dhe kur nuk e ka thirrur ata. I doli diçka në gazetë, shkoi aty ora ja ku jam unë edhe i çoj dokumenta, ata u habitën në 98-ën. 98-99, nuk u kujtohet mirë. Do të thënë, ishim një kohë tani ku Berisha nuk e njinte prokurorin, nuk e njinte prokurorin e përgjithshëm. Kërkonte prokuror norvegjez në atë kohë, nuk. Po, Meta shkoi në prokurorin e Tiranës. Unë isha aty si gazetar, si reporter, kur shkoi Meta në prokurori. Dhe më ndodh çfarë lajmi, ha, 98 Meta në prokurori. Dhe sigurisht e interesohem etj etj, Meta kishte shkuar vetë. Ora edhe në gazetë më ka dalë kjo, unë jam i tillë, janë dokumentat e tjerë e tjerë, pasaj e qështë e prokurisë. Kjo që unë e di atë natyrën e Metës, dhe e thashë, Meta nuk ka ratisë. Meta duhet të ketë diçka, është punë e ti.
Tani, Metani që vëse keni vërre, ka qenë shumë i kujdesshëm gjatë saj kohë në raport me institucionet e drejtësisë. Nuk e ka sulmuar si Berisha, se Berisha e ka thënë organizat kriminale. Kjo është shumë e rëndë. Organizat kriminale, do dhënë, nuk e di, është një gjë që institucion që unë nuk i besoj SPAK-ut sepse është produkt i Partisë Socialiste. Unë i besoj SPAK-ut se është produkt i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Unë themi, ai është garanti. SPAK-u nuk është institucioni me pesyje. Landi. Por unë jam i bindur që është institucioni që nuk ka indiferenca politike. Okej, okay, megjithatë sot e kishin ngacmuar SPAK-un me ta. Po nuk më duket se ka ndonjë ndryshim të madh nga Berisha kohët e fundit në qendrimet publike. Po të paktën ti ai shikon një të ardhmë si parti sepse në terren thonë që shumë i dobët, ka një shturje të radhëve të tia. Të Partisë Lirisë. Jo, është e shikojnë vetë edhe militantët, edhe antarët. Është momentet më të këqija partia. Sepse vetë Meta, do dhënë për e lë kështu. Ai ka treguar që kur ndes ato motorrat, partia dhe njerëzit i organizojnë. Por ne nuk shikojmë të ndezur motorrat. Mos i kanë mbaruar benzina, më. Mos i kanë mbaruar benzina. Nuk besoj që Meta është nga ajo specie politike që i mbaron benzina. Oh. Ne, aty duhet këtë gjë që ne sigurisht nuk i dim, sepse edhe deklaratën që bëri Meta ditë në Facebook, jo të shtunën, të dielën, sepse mund të shtunë, ai mund ta kishte bërë dhe të shtunën në Facebook, me një herë, por nuk e bërë, bëri të dielën. Deklarata është kështu, do të thonë formale. Dalja pastaj, sigurisht i rast pak, do ashtu është, por e imagjinon dhe mos kritikon dhe SPAK-un? Ajo do ishte, ndarje e madhe, po them. Unë shikoj që raporti i Metës me Berishën nuk është ai që ka qenë fjala vjen për para 2 muaj e tutje. Nuk është ai. Këtu bjem dakord besoj. Tani, se si do jetë të ardhmen, sepse Meta nuk funksionon, thash edhe njerë, si Berisha dhe si ata aty me atë flakadanë. Nuk funksionon ashtu. Siguri Meta ka bërë për plasë e tila në kuvëndë, por nuk është ajo, si që e ti, nuk është një sove para 10 vjetës edhe para 20 vjetës. Sepse ka një moment ata që ndajen, tani. Ndryshimet kushtetuese 2008-ën është moment që ata ndajen sa herë që vinë këto turbulencat politike që lidhen jo, për që do bësh ti, që do bëjur, të 2008-ën shkojnë ata. Dhe ata ta masin mirë mendjen kur thonë grevurie. Ajo mund tjetë shumë e efektshme. Po pika e parë, nëse të bëjmë grevuri, do jetë do të ndryshojmë kushtetutën si për atë që u bë në 2008. Kjo është po themun e moralshme. Landi, më duket se me 2008-ën po ndjehet rehat edhe Meta me partinë e tij, sepse është futur si parti aty dhe e ndjen veten rehat tash. E ka harruar atë besim. Jo, nuk e ka Meta, nuk e ka problem atë ndryshim kushtetues sot tani në partinë e vet. Nuk e ka. Okej, atëherë, zoti Kadilli, kemi një thirrje të dhëndrit të Berishës për një arrestimin e tia. Gjithashtu edhe do kemi edhe marje në pyetje para qitin me detyrim të Berishës, kontrollin e tia. Është një kthimi i Shqipërisë drejt drejtësis, një përdorim marrë me politike. SPAK-u, si e shikon? Më vjen mirë që më kthyet, sepse kur ndërpreva fjalin, isha duke doja të thosha eksaktësisht këtë gjë. Sot ne kemi një provë shumë të madhe si shoqëri, po e materializuar më tepër tek institucionet e drejtësisë dhe opozita. Këto janë përballë gurit të rënd të provës. Opozita e trajtova nuk po e përballon, po e thyen në dysh pesha e gjyqit. Si thua, sot është opozita para gjyqit. Po e humbet të gjyq moralin, po juridiku nuk më intereson. Politikun po e humbet, nuk më intereson pjesa tjetër. Institucionet e drejtësisë kanë shansin sot të madh që të kthejnë shpresën që demokracia shqiptare do bëhet një demokraci funksionale. Sepse nuk është demokracia ajo që trajtuam pak më parë që zihen deputetët e dy palëve, njëri hyn për njërin pushtet, njëri tjetri, njëri për ngrevuri, njëri tjetri. Kjo është loja e luftës që bëhet në parlament. Kjo shqiptarit nuk i sjell asnjë dobi. Shqiptari nuk merr asnjë përgjigje për hallin e tij. Për nevojën për punë, për nevojën për spital, për nevojën për arsim, për nevojën për një rrogë më të mirë, për një jetë më dinjitoze. Pse?
se shqiptarët i mungon digniteti në këtë demokraci dhe përfshirja në këtë demokraci. Dhe digniteti dhe përfshirja në demokraci vjen vetëm nga një sistem drejtësie që mund ta garantojë qytetarin shqiptar përballë abuzimit të pushtetit, që në fund fundit është përballë abuzimit të pushtetarëve. Shqipëria është e padrejtë. Shqipëria nuk është e varfër. Shqipëria është thjesht e padrejtë. Ka qenë gjithmonë e padrejtë. Sot është më mirë se sa ka qenë, po përsëri është e padrejtë. Prandaj shqiptarët ikin. Se kur bën një garë një mësues me një mësues dhe preferohet dikush që i përket një partie apo një partie tjetër, kur një biznesmen me një biznesmen bën një garë po njëri fiton, atëherë Shqipëria është e padrejtë. Dhe padrejtësinë e jep pushteti. Prandaj sot institucionet e drejtësisë kanë gurin e provës. Po se po duhet ta themi provën e zjarrit, a do tregojnë që janë të shkëputura nga tradita e keqe që kishim dikur, që drejtësia negocionte me pushtetin, mos themi dhe bëj shërbëtore pushtetit. Po edhe kur nuk ishte negocionte, të bëj një shërbim më lartë vjet. E dyta, do jetë profesionale? Pra ato dosjet do jenë të kopësitura apo do jenë merë fut aty, mbushë 500 faqe, 20.000 faqe, askush se lexon, se si mbyllet çështja nuk e dim. Dhe treta, a do ditë ruaj dinjitetin njerëzor të atij që jeton? Dhe lirit atij që jeton? Sepse rasti Maltezit për mua është eksagjerim, arrestimi, jo hetimi. Ai mund të jetë i fajshëm, unë nuk e di dhe nuk më intereson as ta lexoj dosjen e tij hetimor. Por mund ta hetosh korrupsionin dhe pa arrestuar njeriu. Se provat, letrat, o janë aty në përzyra, o nuk janë. Qëfar ka ndodhur nga 93-94 dhe në 2014 kur ka marrë lejet e ndërtimit e i tjetri. Apo ke parë dhe parat e temi e parat, o janë ose janë në banko i gjithë ose i gjithë në shpi. Dhe dhe në arestimi dhe spektakolarë shumë një ambient publik e tjera, më kujton diçka të vjetër që nuk e pëlqej. Baj mund të arestuan kështu fulanin, guvernatori bankës. E zbritën nga makina, e zyrë kështë që më shko më arrestojnë zyrë, ruaj e dinjitetin, ruaj e ftyrën tjetër. Do dhe ca sjellje të vjetra nuk i kam qef. Kjo nuk do të thotë që marë në mbrojtje asnjërin nga ta. Vepruan shumë drejt në rasin e Berishës, dhe nuk është as pak antikushtetuese siç mbrohet Berisha, edhe avokatët e tij. Gjithçka është në përputhje me kushtetutën dhe me ligjet. Ska lidhje fare çfarë thotë Berisha me atë çfarë është në kushtetutë. Por në rasin e Maltezit e shoh eksagjerim, pra nuk e kam te Maltezi vetëm, e kam tek digniteti i atij që jetohet, duhet respektuar. Deri ditën që është i dënuar, që ai dënohet, duhet respektuar. Tani drejtësia na ka në dorë për të na dhënë provat e vet. Uroj që provat, se siç është një provë mirë që u hetua Berisha dhe sot është në proces gjyqësor, se Berisha është gjithmonë një në dy më të rëndësishmit e Shqipërisë në 33 vjet, më të fuqishmit me të gjitha llojet e mjeteve, të lishme dhe të palishme po të thëshë. Të ndershme dhe të pandershme. I ka pas të barabarta me kryeministrin kur s'ka qenë vetë kryeminist. Sot, klarisht Berisha është sukses i sistemit të ri të drejtësisë. Dhe një gjë e fundit, të gjithë ata që e mbrojnë Berishën duke thënë që është politike se Rama do të dënojë Berishën, ata janë o mjeran intelektualisht, o mbrojnë veten e tyre, ose janë aq larg të vërtetës sa nuk e di pse flasin publikisht. I vetmi njëri që nuk e do dënimin e Berishës është Edi Rama. Sepse po u krijua precedenti që hapen dosjet dhe dënohesh, i kush është në radhë? Nuk është Barskadilli, Edi Rama është. Rama nuk ka nevojë të hapi radhën vetes në mënyrë. Askush nga këta. Ka qenë një traditë ka dielli se ju e keni qenë për shembull në 97-ën u mbyllën gjitha dosjet, su hap në një dosje korrupsioni nga ato që kishte bërë Berisha. Në 2005-ën Berisha i mbylli të gjitha dosjet e korrupsionit. Në 2013-ën Rama i mbylli të gjitha dosjet e korrupsionit. Kjo po të shikosh edhe bashkit, ulurima, bubullima, korrupcion në bashkinë e Tiranës, dëngëra, mbylleshin dosjet. Iku Rama i mbylli Basha, iku Basha i mbylli Velia, nuk kam parë ndonjë hapje dosje shumë. Po bëhem autoreferencial se kam një publik një artikull të sotëm. Ky është një kod pushtesh në pushtet. Mbajnë fjalime si kur të nëzirë në ujtë zi kundërshtarit, mbajnë mund bile në 2005-ën një nga folësit e pentapartitos tonë ishte më shumë arestime dhe më shumë investime. Jo, e ka thënë Nikol Lesja dhe tani do... Po prave ishte në aleat me ne, ishte aleat me ne. Vetëm arestime dhe investime. Po, dhe erdi puna që Fatos Nanon që Berisha kështë bindur dhe mua një farë mënyre, që është njëri u me i ligë, me i zi i Shqipërisë, dhe që kam sulmu në i politikanë më tepër se Fatos Nanon, nuk kam sulmu njëri, dhe më pak se një viti, do në të nejë bëndë të president të vëndit. Dhe në Palatë Kongresë, brigadeve, kur të akuan, tha, pse dhe ato e qenë për retorik fushate.
Ky nuk është kod, kod njërëzor, ky nuk është kod qytetar, ky nuk është kod politik. Ky është ta grisish kontratën dhe ti thuash shqiptarve, gëlltiteni kontratën që, që firmoset me mua dhe prap do rini atje. Por asot, drejtësia ka dhënë dy prova deri tani. Një, që ne kemi një zënës kryeministër, ishtë zënës kryeministër në Arati, po është një i pushtetit, kemi pasur ministrën e brëndshëm të dënuar, dhe vazhdon akoma të jetë pavarësisht se ku është ku e kryen dënimin. Kemi disa kryetar bashkish në burg, dhe sot u dërguan në SPAK një tjetër, dhe para një javë një tjetër, të pushtetit të gjithë ta. Kjo drejtësi po godet pushtetin. Sepse drejtësi që bënte Berisha dikur, që godiste Fatosnano në opozit dhe këdoj që dilte nga opozita, apo dhe kur erdi PS-e që godiste këta të, të PD-s, po jo të, të PS-s, nga e ullu drejtësi kemi pasur, po nuk është drejtësi. Dhe akoma në Shqiprinë kemi traditën që drejtësinë bën kryezoti i vendit. E bën Ali Pasha, ta priste kokën, nuk ta priste kokën. E bën Enver Hoxha, Ahmet Zogu, kush kanë qenë me radhë, e bën Saliu, e bën dikush tjetër. Sot kemi një drejtësi që për arsyet që u thanë këtu shumë drejt, është përdorur si ajo giotina që do dekapitoj, e thënë shqip do t'i presi kokën politikanëve shqiptarë që kanë 33 vjet që e vjedhin këtë vend. Atyre që e vjedhin, jo të gjithëve. Landi, ndryshim epokal, ky arrestimi Maltezi dhe thirrja e Berishës? Po, sigurisht, pajtojmë atë që tha Bardhi. Unë edhe një analizë tani kam shkruar, kjo është prova e madhe e drejtësisë. Nuk i hyj edhe unë si disa kolegë që marrin për sipër të bëjnë gjykatësin, nuk është kjo ana profesionale, them këtë tani. Unë i besoj veprimeve dhe sidomos vendimit të gjykatës, dhe ajo e përcakton atë është fajtor apo është i pafajshëm. Jam absolutisht kundër me atë që Berisha nuk paraqitet në prokurori dhe bën dhe i gabim tjetër aty paka shumë në atë linjë që thot Bardhi tani që zbatoj vetëm kushtetutën, kë kushtetutë atë që nuk e ka njohur, se ne kemi qenë këtu. 98-ën PD-ja nuk e votoi, Bardhi është kështu. Jo, absolutisht. Nuk e votoi Partia Demokratike zyrtarisht tani, nuk e njeh kushtetutën që kemi ne. Nuk e njeh. Do të thonë është aty, është arkim kjo. Berisha zori kushtetutën, dhe tha unë për këtë kushtetutë, tha, do zbatoj. Dhe pjesa tjetër, unë mendoj që mund të jenë ndoshta nga të pak dhe të fundit optimist për SPAK. I smur madje, e them këtë, sepse a institucion është e vetë një shpresë e jona. Do dhe ne me vërte kemi pushtetin majorancën, kemi opozitën, por polin e tret, atë që rëndon më shumë dhe ka gravitetin më të madhë këtë momente, është një institucion që quhet SPAK. Tani, ai i ka futur në panik politikë. Ti ke kontakte vetë, i shikon se çfarë bëhet në PS, ja në panik më. Po i thonë njëri tjetrit, a mo çfarë bëri ky kryetar bashkisë? Ka bërë ndonjë gjë, thotë, futën kod brenda. A mo çfarë bëri ky ministër? Ky ish ministër. Çfarë bëri Arben Ahmeta? Çfarë është kjo njerëz? Si ja sekuestrojnë pronat Arben Ahmeta? Do të thonë, deri këtu ka arritur që ata të shtrëngojnë radhën. Jo, ata janë panik tani. Dhe kjo themun është arritja më e madhe e drejtësisë në këto 33 vjet. Sigurisht që ajo ka defekte dhe disa i përmendi me shumë drejt Bardhi, dhe jo vetëm atë, sepse Bardhi, okay, ti e quan kushtetuese të Berishës. Pse sa quan ta kërkesën parlamentit për Arben Ahmetin për pasaportë? Se... A gabim i madh patjetër. Dhe nuk kishte. Do të janë dy. Po janë... kishte një gjë, në rastin e Ahmetit. Jo, nuk është double standard, nuk du t'i bëj avokatin, po të them vetëm një detaj, Ahmeta ende çuan kërkesën prokurorisë se donin ta arrestonin. Nëse për Berishën nuk donin ta arrestonin, dhe ishte mjaftueshme mos e çonin në parlament. Do ta bënin qun... përpara, ta bënin përpara ata për pasaportën dhe s'ishte sikaj. Po pa, një mas. U nxorë mësimi besoj. Të tjerët nuk besoj se çdo kanë mundësi të ikin. Jo, ata dakord tani sepse ata prokurorët janë të pavarur dhe nuk shikojnë, nuk kopjojnë nga njëri tjetri si në prodhimin e një lëndë në shkollë. Ata janë pavarur dhe këtu ndoshta ai rakordimi mungon. Sepse secili shikon dosjen e vet. Por aty duhet të ketë unifikime sepse edhe drejtësia ka politikë penale, nuk mund të funksionosh ndryshe. Megjithatë tani unë thash dhe them, SPAK e ka jo e ka shkullur, po e ka dridhur politikën. Do të thonë ata janë në panik. Edhe në këta të opozitës, po. Po unë po them edhe këta që janë në pushtet. Kryetar bashkie, po deputet. Ndërkohë ka dalë një investigim i BBC-s dhe del që Basha është i implikuar me fondet ruse.
kjo është një çështje jo e re tani. Unë Po, po, është luajtur mediatikisht siç po luhet me këtë që nxjerrin një faturë jam marbri tok del Kalo Bolino thot jo s'është e vërtetë se i ndron data. Pam nxjerr kë faturën tjetër Argita djele del një tjetër thot po jo se kjo fatura ka një problem se gjysmë faturës e kanë qenë sa tjera. Pra është ajo që thatë juve, hetimet mediatike janë hetime budallaqe, si që janë më tepër për t'imbushur mendjen publiku. Dalin ca papagaj të pozitës dhe ca papagaj të opozitës, thjesht për t'imbushur mendjen publiku, po jo se dele vërteta. Ndërsa, e njëta gjë ka ndodhur dhe me Bashën, mirë po BBC-a është serioze. Kjo historik, për mendimin tim, ka vetëm i pyetje të thjesht fare, fare, fare. Zotri, trego ku e ke burimin e 500.000 dolarë. Kaq. Edhe kjo çështje është mbyllur për mendim. Sepse ai këtu e ka pikën e dobët. Do të thonë Basha me gjithë këtë histori, këtu e ka pikën e dobët. Mother Jonesi që bëri atë investigim që e shan është gazet koti. Jo, jo. Ato kanë nivelet e besueshmërisë dhe kanë koeficientet e tyre. Dhe është nga ajo në fakt është revistë, është nga më të kuotuara të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Shiko, me këtë 500.000 dollarë më kujtove një ish ministër të PD-s që harroi të deklaronte në deklarimin e pasurive mbasi kishte ikur në ministër dhe ja ka bilë DKP-ja. Dhe ky tha po ceo për 500.000 dollarë po na bëni çepaz dhe lart e posta. Se kam i den që edhe Bashën kur i thon po ceo për 500.000 dollarë po na bëni çepaz. Jo, mo, kjo gjë është e thjeshtë, apo jo bardhi se ti ke qenë PD aty. Jam shumë jam shumë dakord. Është shumë e thjeshtë tani, o zotri, trego cili është burimi 500.000 dollarë. Ka që të mbyllet kjo çështje. Ka bërë që ja fut kod Jones, ja fut kod BBC, ja fut kod kjo është shumë e thjeshtë për atë. Kjo do ngjelle gjithmonë një çështje për Bashën, sepse nuk e ka sqaruar dot. Dhe sa herë ka folur më tepër ka bër konfuzion për pozicionin e vet, jo për drejtësinë, besoj. Financat e partive në Shqipëri është një gjë qesharake, ajo çfarë depozitojnë në KQZ s'ka lidhje fare me ato çfarë shpenzojnë partit, se ai sa deklarojnë në KQZ për një fushat, partit nuk i dalin vetëm për makina që shoqërojnë kryetarin, që bën ato mitinjet sa në i qoshe, në i qoshe. Pra, kuptushëm, financimet e partive nuk mbulohen nga ligjin në mënyrën si janë. Dhe duhet ndryshoj. Shkrimin e lexova, shkrimin original të BBC-s, nuk ishte i nisur për Bashën, ishte për atë kompaninë dhe se si rusët kishin një kjo kompania Alfa Constructa, si e kishte rreth 900 kompani bia me cilave ishte edhe kjo binjata e Bashës, po përfshiheshin dhe emrat tjerë të njohur. E reja ishte, mendoj unë që pse ishin referuar përsëri Bashës, është që Basha tani, duke munduar të ndihmojnë këta ndërkombëtarët, i dhanë një funksion në Këshillin e Evropës, apo diun që do monitoronte Rusinë dhe Ukrainën. Dhe në këtë moment futesh edhe një herë në lup. Dhe dikush nga ata që janë gazetar shikon që prit më ky që po vjen monitoroj ka dhe një histori me Rusinë. Ose, nëse nuk është kjo, është e iniciuar që këtej. Siç ndodh gjithmonë. Shumë bukur, kjo është fantastike fare. Kjo është, e the më bukur nuk ka. Kjo është. Ai mori postin atje në Këshillin e Evropës. E në fakt i doli. Në një kohë që ndaj të bëjnë atje në Evropë, Bardhi. Këshilla më e mirë. Doni të vinin vetulla i nxjerrin syt. Këshilla më e mirë është që vëm Bashën atje. Këshilla më e mirë është që të zhdukesh nga tregu fare, domethënë në të tilla momente, sidomos kur ke të tilla skelete në dollap. Gjithsesi, ndërsa politikisht unë qëndroj me atë që tha Kadilli, ka një mungesë nuhatje të tmerrshme, domethënë për politikën, për nuk e shikoj dot, nuk e shikoj dot, nuk më në sensin nuk më del në asnjë lloj këndvështrimi të teleskopit politik. Basha, apo jo Qafok? Ke mendim tjetër? Po mjafton o tani që të them, sepse shumë jo, këto këtë fundit gjithë, shumë jo, edhe të ty e kam thënë këtë, po mjafton ajo pamja me, se s'është një që skuqi dy vezë dhe i vodhi edhe zvuri, si i tha i kushunji, a i miku ju se u bë për Ahmet pronari i liri i shkret. O Luli, tha, po të pak të vëri për para, se tha për para, tha. Do dhe në shumë e bugra, jo. Ky vete blej në bjurek atje, s'ka lek në gjep. Që këtu e shikonë, s'ka, nuk... Nuk mund të bësh artificialisht politikan, o e ke atë talento se nuk e ke, o, tani, nuk e ka aja. Jo, jo, nuk e ka, dhe, që të thejnë. Se ka pavarësisht se stafi përpiqet, po më duket edhe stafin e PR-it e ka dritë shkurtër. Cili staf? Ku?
Ky shikon një talent. Stafin e PR-it duket janë ata që gjithë që ke pushuar nga puna ti ose unë, nuk duhet të jam. Po bra, nejse. Kadili, faleminderit që ishe sot me mua. Faleminderit ju për ftesën dhe shumë kënaqësi kjo bisedë edhe me mikun Qafoku. Qafoku, faleminderit që ishe me mua. Faleminderit tani dhe parasi se nuk është dritare piknik, nuk është televizion, po për mua është televizion. Ti e ke në web dhe ata që ndjekin, jo që ndjekin, po masivisht njerëzit ndjekin aty, unë jam habitur disa herë do ta them këtë reagim, që sa herë ka mbaruar biseda dhe është në transmetim, domethënë ka pasur reagime, domethënë shumë të mira dhe më vjen shumë mirë tani që ti bashkë me Rudinën bëni një gjë që është e ardhmja. Dhe të tjerë sforcojnë për ekrane dhe nuk arrin dot si që keni bërë ju. Leve, në fakt, Dritare TV e mërtuam jo për faktin që do dinim ne tërë, por duke u nisur nga shëmbulli i Corriere TV dhe Republika TV, që janë pikërisht televizioni në web i një gazetet të caktuar, ku shumë intervista dhe reportaje i ka edhe me figur në rjetë. Po, kjo pasaj, populariteti vjen për faktin që neve kemi ndjekës real, jo ndjekës të blerë, dhe e dyta profesionalizmi stafit, për shumë, këtë bisedën tonë, Ermali që është duke në ndjekur, do të bëjtë copa, do të edhi në web, dhe kjo pasaj në gjallë dhe kureshtjen për ta partë gjithën. Faleminderit që ishit sot me mua. Faleminderit. Faleminderit dhe juve që në ndoqët, natën e mirë.